Mesia vetë, vëlla motër, çfarë na tha? Çfarë na tha në Mateu 4? Që ne si mund ta poshtim të ligun, si mund ta manipulojmë në këtë rast planet e tia, duke shikuar dhe duke jetuar me çdo fjalë që del nga goja atit tonë Elohim. Tu është fillimi i ministrisë së Mesias. Ku ishte shkruar kjo gjë, vëlla motër? Ku ishte shkruar? E nuk është me anë të deklarimit siç bëjnë sot disa denominacione që do kemi mundësinë, do e këtojmë disa gjëra në ditët që do vinë. Nuk është me anë të deklarimit. Unë marr psalme, deklaroj dhe do marr bekimin. Unë marr këtë gjë dhe po i deklarova dhe të dëgjoj një gjërat masandaj që sot predikohen. Është me anë të zbatimit që neve marrim bekimet tona, vëlla motër. Jo me anë të deklarimit. Sepse Mesia tha është shkruar për mua dhe për ty që të vend ta shikojmë që ne të rrojmë. Sepse njeriu nuk ron vetëm me bukë, por ron me çfarë? Me çdo fjalë që del nga goja e Elohim. Shko shikoje ku është shkruar, po të thotë Mesia tënd. Ishte shkruar ku? Ishte shkruar në ligjin e përtërirët e 3. Me qëllim që ti dhe unë të kuptojmë që njeriu nuk ron vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Jahwe. Jahwe është emri i vërtetë, Jod He Vav He, janë 4 shkronja që u dha në Eksodi 3, pastaj Elohim është titull. Për të njëjtin gjë mund të themi që është Zot. E Zotit, më fal. Zotit. Është një titull, hyni, sundues, gjykatës. Jepet atit, e ka ati, lavdjatit, e kja dha të birit, prandaj themi sot që Jezu Krisht e Zot, është hyni, në këtë rast është gjykatës, është mbrejt, ja dha këtë titull. I jepet gjithashtu engjëve, i jepet gjithashtu dhe njeriu. A nuk ju tha farisejve Mesia? Ju jeni zotra. Përse shqetësoheni sepse unë në këtë rast kam marrë të zyrën për të qenë Zot për mbi engjët dhe njeriun? E thot në Psalmi 82. U jepet fjala Elohim. Elohim është një fjalë e përgjithshme, që është një titull. Ne themi Zoti në këtë rast Gentian, si të zëhem, vëlla. E themi, kur të thonë, është një titull nderi që jepet lavdjatit për neve, apo jo, ne themi Zoti filan, apo jo. Kur Mesia flet, vëlla motër, për aspekte të tilla, po flet që ti dhe unë të rishikojmë me çfarë duhet të jetojmë.